rezultatin e parë. Of course, the elections up to the standards they deserve. Zoti Miličević, çfarë thot opozita, çfarë thon sondazhet, a mund të ketë rotacion politik në Serbi mbas këtyre zgjedhjeve, pra presidenti Aleksandar Vuçić dhe partia e tij të humbas, apo kjo përjashtohet si mundësi? Well, Vuçić is not the candidate in the elections, and that was one of the Vuçić major nuk është difficulties, kandidat në zgjedhje. that the Dhe Serbia kjo and its voters experienced in Serbia. They tend to believe that Vuçić was the candidate in the Ata u last përpoqëm elections. t'i Of course, bindin which wasn't votuesit really se true, but he was the Vuçić front ishte liner, kandidat në këto during the zgjedhje, campaign, por e of the vërteta është se Serbian nuk Progressive ishte i Party, tillë. which makes, as I said, many of those voters to believe that he was one of the Përmes candidates, and ndikimit therefore they gave mediatik, the votes Partia to the Progresive Serbian Serbe Progressive u Party. mundua të But if you look at binte elektoratin results in se Belgrade, Vuçić of ishte course, we clearly can come kandidat. up with a conclusion Natyrisht that the mund të opposition dalim me party, përfundimi of se course, partitë e would want the opozitës elections, i if we fituan wouldn't really be zgjedhjet. seeing and witnessing what we have witnessed and what was, of course, translated into Vodhi report and CETA report, of course, which was quite significant and remarkable report, basically, that was published. Of course, I do expect a huge battle, which was also announced yesterday by Mr. Vuçić himself, of course, once he delivered the speech, which means that they're going to intensify the campaign, but during the campaign we may also expect not only the harsh rhetoric, but we may also expect a significant pressure towards the voters and towards particularly those who are employed by the Serbian Rhine state institutions. Unless there will be a change within the particularly some of the election, of course, legislation, particular elements, of course, that would enable much more conducive environment for the election process, we may again see potential fraud environment that could put in jeopardy the final election results. Të njëjtën atmosferë me ndikimin rus që vuri në rrezik rezultatet reale. Presidenti Vuçić ka konfirmuar se parregullësitë në fakt janë vërtetur më së shumti tek votuesit që vinin nga Republika Srpska, por gjithashtu edhe nga Bosnja-Hercegovina. Këtu i referohem zgjedhjeve të shkuara. Çfarë na garanton se në zgjedhjet e ardhshme ky numër votuesish nuk do të jetë sërish prezent? Well, of course, this is part of the process, and Kjo është pjesë e procesit. Shouldn't be really something we are going to witness in është diçka që ne do të shohim gjatë procesit elektoral. Republic Election Commission duhet të jetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ai që shpjegon procedurat dhe që menaxhon procedurat për zgjedhje. Presidenti është vetëm president, dhe roli i tij është shumë i egzageruar dhe i abuzuar nga vetë presidenti që mban postin. Ai e udhëzon Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që se çfarë të thotë votuesve. Është e vërtetë që pati shumë votues të huaj në Beograd, të cilët nuk duhet të ishin aty. Prandaj duhen ligje dhe masa të mirëfillta për të bërë që votuesit të jenë ata të Beogradit. Nuk jemi të sigurt nëse kjo do të bëhet. Some of those were registered as eligible voters, of course, in Belgrade in the last 6 months. However, it is disa prej tyre janë regjistruar në Beograd në 6 muajt e fundit, disa nga këta zgjedhës të huaj, dhe kemi pasur raste kur 50 persona janë regjistruar si antar të së njëjtës familje për të votuar.
not only by the opposition party, but the civic activists as well. Ndaj është e nevojshme një reagim jo vetëm nga opozita, por edhe nga shoqëria civile, që të tregojnë se zgjedhjet mund të kenë probleme. Those voters that will appear there will be strictly actually